Budapesti pritët të bëtë së shpejti qyteti para evropian me një universitet kinez. Si pas planeve, në këtë djerim një qytetit, do të ngërjet një deg e universitetit Fudan të Shangajit. Ungaria thotë se kjo deg do të rrisë standartet arsimit, do të ofrojë kurse për 6.000 studentë dhe do të silë në vënd investime dhe studime kineze. Për kinën, kjo është një moment i rëndësishëm historik, thot analisti Steve Tsang. Now they are exporting Tani ata po eksportojnë një deg universiteti kinez në tokën evropiane, në një vënd antartë të bëhes. Nga pikpamja e tyre, mendoj se kjo është jashtë zakonisht e rëndësishme për të demonstrua rritja në kinës, thot eksperti. China Dy vjet më parë, Universiteti i Evropës Qendrore në Hungari, i mbështetur nga financuesi me origjinë hungareze dhe banim në Amerik, George Soros, u detyrua të largohej përmes ndryshimeve në ligjin e arsimit. Qeveria e Hungaris akuzon Sorosin për ndërhyrje politike, gjë që ai e mohon. Kryetari i Bashkisë së Budapestit, i cili i përket opozitës politike, thotë se hungarezët polien në baltë. Leti krasojm dy universitetet. Njëri ofronte arsim të hapur, nuk kushtonte as 100 dark për taksa paguesit hungarezë. Ishte universitet me emër dhe u braktis. Tani qeveria na sjell një tjetër universitet që përfaqëson ideologjinë e Partisë Komuniste Kineze dhe u kushton miliarda taksa paguesve, thot kryebashkiaku. Nga dokumentet qeveritare të rrjedhura në media del se kostoja e universitetit kinez vlerësohet në 1.8 miliard dollar, më shumë se sa Hungaria shpenzoi për të gjithë sistemin e saj të arsimit të lartë në vitin 2019. Shumica e fondeve do të vijnë nga një hua bankare kineze, Dhe ndërtimi do të kryet duke përdorur kryesisht materiale dhe punëtorë kinezë. Futani renditet mes 100 universitetave më të mira në botë. Sipas zotit Zeng, zgjerimi i ti tij në Evropë është pjesë e përpjekjeve të Pekinit për të kontrolluar propagandën për Kinën. Kur është fjala për shkencat humane dhe ato shoqërore të programit mësimor, është e qartë se Partia Komuniste do të ruajë kontrollin e saj. Në dy vitet e fundit, Universiteti i Fudan ndryshoi çartën udhëzimet bimarrdhënies e tij me Partin Shtet të Kinës, duke deklaruar tashmë qartë se misioni i ti tij i parë nuk është të mbështesë integritetin akademik, por të ndjekë udhëheqjen e Partisë, thot zoti Zhang. Në një deklarat për zërin e Amerikës, qeveria ungareze tha se Fudani është një nga universitetet më të mira në bot, që nuk do të meret me arsim ideologik, për do t'jap kurse ekonomike. Ambasada Amerikane në Budapest publikoj një deklarat ku shpretër shqetsimin e saj njësër nga historiku i provuar i Pekinit, i cili i përdor institucionet akademike për të promovuar një agent ndikimi keqdashës dhe për të mbytur lirini intelektuale kampus e universitar pritë të ndërtojë dërë në vitin 2024.